Një ndër indikatorët që sinjalizon më së shumë të indikimin e krizës së qmimeve në ekonomin e familjeve shqiptare është a i depozitave. Skan Inteli ka analizuar dhe përpunuar shifrat zyrtare për të kuptuar se në cilat qytetet të vendit ka pasur më shumë dikim kriza e qmimeve. Shifrat zyrtare i referojt të rëmujorit të dy të, të vitit, vetëm për individet, periud që përkone edhe me nisin e krizës, shifrat e analizuar dhe përpunuar e tregojnë se në trend 8 qytete që Banka e Shqipëris raporton dhe që përkone edhe me 8 prej qarqeve më të më dhanëve vend, depozitat bankare të individve janë të kurur gjatë tre mujorit të dytë të vitit, kërhësuar me tre mujorin e parë, kur edhe kriza nuk kishte kulmuar ende. Tre qytetet që, si pas këtyri shifrave, duke të jene dhe ato që janë goditur mëse shumë t'i nga kriza e qmimeve, janë Fjeri, Shkodra dhe Vlora. Në Fjeri, depozitat e individve në sektorin bankar, si në leka shtu edhe në valut, janë të kurur me 0.04% në tre mujorin e dytë të vitit, kërhësuar me tre mujorin pararendës, më pas Shkodra minit kurje të, të depozitave të individve pre 0.12%. Vlora ndërkohë duke të jetë qyteti më i goditur nga kriza me depozitat bankare të individve që janë paksuar me 0.24% në tre mujorin e dy të vitit, krahësuar me tre mujorin e parë nga krau i kunder të i tabelës si qytetet ku duket se kriza nuk ka pasur efekt të pakten sa i përket depozitave, rezulton të jetë tirana kryesu e se me një rritjet të depozitave me 2.74% ndjekur nga durësimi me 1.14% rritje dhe Lezha me 1.03% rritje. Edhe Elbasani me kur që në registrojnë gjithashtu rritje të depositave bankare për individet gjatë periudhës për ilë qërëshor të këti viti, pa qka se në terma më të ullët. Në qytetet e tjera të cilët nuk kanë një referencë geografikë ndërko, rezulton se depositat janë rritur në total me rrëth 1.3%. Ndërko, me ndryshime mjaftë vogla, vëmre dhe renditje në termë absolut, fjeri Shkodra dhe Vlora janë sërisht qytetet e fundit e kësaj liste. Në fjerë, depozitat bankare janë paksuar me 23 milion lekë, në Shkodrë me 62 milion lekë dhe në Vlorë me plot 332 milion lekë, ose rrëth 2.9 milion euro. Në Tiranë, ndërko, depozitat bankare të individve gjatë 3 muajve kur kriza ka kulmuar janë rritur me 12.3 miliard lekë, ose rrëth 105 milion euro.